Elbasanit, profesor Skënder Topi. Të dashur profesor, të nderuar, të ftuar e miq të universitetit, shumë të dashur prindër e të ftuar të studentat. Mirë se vini në ceremoninë e diplomimit 2018-2019 në Universitetin e Elbasanit. Ndjej një emocion të jashtëzakonshëm të jem sot para jush, bashkë me Rominën, dhe ndihemi me vërtet shumë të nderuara e të privilegjuara që na u besua drejtimi i kësaj ceremonie. Sot, ne kurorëzojmë suksesin. Sot, ne kurorëzojmë sakrificën dhe arritjet e një rrugtime. Më lejoni që në emrin tuaj të falenderoj Universitetin e Elbasanit që bëri të mundur realizimin e këtij eventi. Ceremoninë e deklarojmë të hapur dhe ju ftoj të ndjekim së bashku filmin Universiteti Elbasanit, nga tradita drejt suksesit. Shumë.
lejoni sot ju falenderoj për punën tuaj të palodur, për përkushtimin, për mbështetjen dhe profesionalizmin tuaj. Kapacitetet e këti institucioni u mjaftohen me kaq. Në këto laboratore, kemi pasur mundësinë të realizojmë ndërthurjen e praktikës me teorinë, ku të menduarit dhe të punuarit janë kthyer në një proces akademik bashkohor. Organizimeve të ndryshme institucionale, në konferenca, trajnime, kualifikime të vazhduara, në nivel kombëtar e ndërkombëtar. Ne jemi shkëmbyer me moshatarë tanë jashtë vendit, kemi njohur institucionet e tyre, stafet e tyre, kulturat e tradita, e ata na kanë njohur. Sot kemi përfaqësuesit tanë, e zëri ynë dëgjohet, kemi mbështetje bashkëpunimi. Së bashku ne ja dolëm, nesër nis një rrugtim i ri. Ne jemi gati, ne jemi Universiteti Elbasanit. Të nderuar bismarës, asgjë nga këto nuk do të ishte bërë mundur pa përkushtimin, vizionin dhe punën e palodhur të një njeriu të cilët ne kemi besuar drejtimin e këtij universiteti, rektorit profesorit doktor Skënder Topi. Fjala për ju, zotë rektor. Sa shumë jeni, përshëndetje të gjithëve. E kishit menduar që të ishit prezent, po jo kaq shumë. Falenderime nga zemra, të gjithë ju që jetoni shumë universitetin. Falenderit. Të nderuar student, sot është dita juaj. Shumë të dashur familjar e të afër të studentëve. Të nderuar personeli akademik i Universitetit të Elbasanit. Të nderuar kolegë rektor, dekan dhe profesor. Të nderuar të ftuar autoritetet qendrore dhe lokale. Para se unë të vazhdoj, të kërkoj 30 sekonda qetësi, para se të vazhdoj me fjalën time, për shëndetse, do të bëj një falënderim të veçantë për gjithë ju studentët e Universitetit Aleksandër Gjuvani, stafin akademik dhe stafin administrativ të Universitetit Elbasanit, për solidaritetin dhe kontributin që dhanë në ditët e shkuara për të gjithë të dëmtuarit nga tërmeti i nëntorit.
Falenderit nga zemra të gjithëve, jeni më të mirë. Mirë se erdhët në ceremoninë e diplomimit të Universitetit Elbasanit, Alessandro Giovanni, për vitin akademik 2018-2019. Çfarë udhëtimi shkëlqyer kemi bërë së bashku? Kemi synuar dhe realizuar mbështetje të pakufizuar për studentët dhe stafin. Cilësie standarde në ofrimin e programeve studimi, ndërkombëtarizim të institucionit. Rrugtimi ynë nuk ishte i lehtë. Filluam me hartimin dhe zbatimin e strategjisë së zhvillimit me në qendër studentin, ku vendimarrja e organeve kolegjale të orientohej në interesin më të lartë të studentit në çdo fakultet. Nëse cili student ju zgjodhët përfaqësuesit tuaj në senatin akademik të UES, të cilët kanë ditur të adresojnë siç duhet zërin tuaj. Por nuk u mjaftua me kaq. Për ju e nga ju kemi themeluar Këshillin Studentor të Universitetit Elbasanit, i cili bashkërendon punën e tij me organet tona e shpeshherë bëhet pararendës i nismave praktikave më të mira për ju. Në shërbim të studentëve është krijuar një sektor i posaçëm i këshillimit të karrierës, i cili ju informon, asiston, orienton dhe trajnon gjatë gjithë kohës që ju jeni student, duke shërbyer si një lidhje mes diplomave tuaja e tregut të punës ku aspironi të jeni në të ardhmen. Kurrikula universitare janë njësuar me ato europiane për programet e studimit të Fakultetit të Shkencave Mjekësore Teknike dhe në vimësi punohet për të gjitha programet e studimit në universitetin tonë. Të dashur student, jeni ju, puna juaj, profesionalizmi juaj, përkushtimi dhe pasioni për punën tuaj që na bën të gjithë dhe krenar. Secili për jush është një koleg, është një bashkëtetar, është një mik. Bashk student dhe pedagog, kemi realizuar projekte si përmarrje të guximshme, duke filluar me akreditimin e institucionit. Kemi vijuar me realizimin se cilës si përmarrje tuajën për konferenca shkencore, pjesëmarrje në projekte kombëtare ndërkombëtare për ngritjen e kapaciteteve dhe për çdo propozim të ardhur nga ju. Mbështetja për ju, për nisma tuaja ka qenë, është dhe do të jetë e pakushtëzuar. Universiteti Elbasani ofron mbi 100 programe studimi në bachelor, master dhe doktoraturë. Këto programe studimi janë të strukturuar në mënyrë tillë që t'i lejojnë studentëve një formim akademik e praktik. Për t'i ofruar një program akademik sa më të plotë, programet studimeve tona u shkuar edhe eksperjenca ndërkombëtare e profesorëve të ndryshëm si visiting profesor, të cilët janë bërë pjesë e mësimdhënies pranë jush. Theksoj faktin se profesorët e ftuar nuk kanë qenë pjesë e vetëm një programi studimi, por e të gjithë programeve të studimit. Për mua në cilësinë e rektorit, më bën krenar fakti se gjithnjë të profesorë kanë kërkuar të kthehen auditorët tona, pasi sinergjia dhe bashkëpunimi ju ka qenë me të vërtetë impresionante. Duhet të theksoj edhe një element tjetër të rëndësishëm i cili lidhet me infrastrukturën. Në bashkëpunimin tonë kemi ditur të fokusojmë prioritetet mbi formimin tuaj praktik dhe didaktik, duke pajisur Universitetin Elbasanit në këto 3 vite me disa laboratore të reja. Laboratorët IT-së në Fakultetin Ekonomik dhe Fakultetin e Shkencave të Edukimit, laboratorët e Biologjisë në Fakultetin e Shkencave të Natyrës, laboratorët e Infermerisë dhe Fizioterapisë në Fakultetin e Shkencave Mjekësore Teknike, laboratorët Digital Anatomisë dhe Thenfort me financim 100% nga Qeveria Shqiptare në raport i përfshirë në paktin me universitetin. Aktualisht po pasurohet dhe përgjithsohet laboratori i medias së qendrës në Fakultetin e Shkencave Umane. Paralelisht me organizimin akademik, janë zhvilluar trajnime e kualifikime të vazhdueshme për ju për të realizuar orientimin drejt soft skills e për të bërë të lehtë periudhën e kalimit nga bankat universitare drejt tavolinave të punës. Referuar profesioneve të rregulluara me ligj të veçantë, ku kërkohet licencimi paraprak, rezulton nga qendra shërbim arsimore se kalueshmëria e studentëve tanë është mbi 80%. Kjo ka bërë të mundur punësimin e menjëhershëm e pabonesë të studentëve. Falgjurmimin të studentëve, në përmjet zyrave të këshillimit karrierës në universitetin tonë, kryesisht e qarkun e Elbasanit dhe Bëgjër, rezultoi se 55% e studentëve tanë të diplomuar janë punësuar në qark dhe në shkallë vendi. Studentët përfitues të bursave të ekselencë gjithashtu kanë siguruar një kontratë pune një veçare në administratën shtetërore.
Shumë studentë UE-s kanë qenë përfitues të programit punësimin me zyrën e punës në Elbasan. Këto studentë të ndarë sipas profileve të profesioneve të tyre, për 6 muaj punuan bashkë me stafin ndihmës akademik, duke pasuruar e përmirësuar aftësitë e tyre profesionale. Bashkë kemi synuar për të patur një institucion të hapur 360 gradë. Gjatë këtij udhëtimi kemi nënshkruar qindra marrëveshje bashkëpunimi me shumë vende të Evropës deri në Amerikë. E veçanta e këtyre marrëveshjeve është se të gjitha këto marrëveshje nuk kanë ngelur në letër, por janë kthyer në projekte konkrete. Së bashku kemi vizituar mbi 50 universitete ndërkombëtare dhe kemi pritur mbi 150 staf akademik nga këto universitete europiane me të cilët ne kemi marrëveshje bashkëpunimi. Pjesë jona janë bërë dhe shumë studentë europian e të tjerë që do të na bashkohen në semestrin e dytë të vitit akademik, pra 2019-2020. Në promovim të vlerave dhe praktikave më të mira profesionale, organizuam aktivitete të përbashkëta ku motivi ka qenë rëndësia e bashkëpunimit pa mure, pa bariera dhe pa ngurim. Sot jemi partner në projekte për ngritjen e kapaciteteve dhe bashkë ndërtojmë urat të komunikimit për të ardhmen tuaj, që është edhe e ardhmja jonë. Të dashur student, rrugtimi juaj sa po ka nisur, por jam shpresëplot se ky udhëtim do të jetë i suksesshëm, ju do të mbani me krenari statusin e studentit të Universitetit të Elbasanit. Të nderuar kolegë, bashkë vetëm të bashkuar mund të jemi më të mirë. Do ta mbyll fjalën time me një citim nga John Dewey. Edukimi nuk është përgatitje për jetë, edukimi është vetë jeta. Faleminderit nga zemra dhe suksese të gjithë. Faleminderit rektor për gjithë mbështetjen dhe punën tuaj të palodhur për Universitetin e Elbasanit. Në fakt, ajo çfarë na diferencon me institucionet e tjera të arsimit të lartë është fryma e bashkëpunimit mes nesh e bashkëpunimit me institucionet. Universiteti është një pasuri e të gjithë qytetit e Elbasanit. Ky qytet nuk mund të konceptohej i tillë pa universitetin, i cili është shumë e shumë i rëndësishëm për ne. Dhe ky pikërisht ky universitet e ka bërë qytetin jo thjesht të mërtohet një qytet, por një kryeqytet të edukimit. Kam kënaqësinë të ftoj këtu kryetarin e bashkisë Elbasan, zotin Gledian Latja, për të përshëndetur ceremoninë e diplomimit. Faleminderit gjithëve. Në fakt qyteti ka ditë që është ndriçuar, po më shumë se sa sot unë besoj se ka shkëlqyer ndonjëherë. Kur shoh kaq shumë të bukur sa jeni. Të nderuar rektor të Universitetit Profesor Dr. Skënder Topi, të nderuar anëtar të Senatit, të nderuar profesor dhe pjesëtar stafit akademik, prindër dhe student të këtij institucioni, të nderuar rektor dhe dekan të ftuar. Elbasani, në fakt këtë ditë, është solidarizuar edhe me ngjarjet që ka ndodhur dhe me tërmetin që ka tronditur gjithë Shqipërinë. Në Universiteti Elbasanit ka qenë një nga ato vatra dhe ato qëndra të cilat ka kontribuar maksimalisht, jo vetëm me njerëz, por edhe financiarisht, për rehabilitimin e dëmeve dhe për këtë dua t'ju falenderoj të gjithëve. Është kënaqësi dhe dua t'ju falenderoj edhe që na bët pjesë të gëzimit tuaj. Të mbash fjalë për shëndetësë, një ceremoni diplomimi, në fakt është nderë në gjithë botën europiane. Por edhe këtu në Shqipëri dhe sidomos në Elbasan, është nderë i veçantë. Ti je pjesë dhe të marrësh fjalën për këtë ceremoni diplomimi. Për mua është nderë të festoj me ju, një kulm të viteve tuaja studimeve. Rruga juaj deri më sot nuk ka qenë e thjeshtë. Nuk ka qenë si në shëtitjen parë. Ju është dashur sakrifikoni për studiuar, për të arritur rezultatet që ju sodhën deri këtu sot ku ju jeni. Ju është dashur të zgjidhni midis pasioneve të moshës, sakrificave të këtyre për hir të studimeve. Por më në fund ju ja dolët. Jeni të gjithë këtu sot, i veshur edhe shofi, keni dhe shalën një shqip, që është edhe pjesë e qytetit dhe e stemës qytetit e Elbasanit. Në fakt,
Sistema juaj e universitetit mbaj vitin e krijimit 1909, që është edhe viti i krijimit të shkollës normale. Dhe ne sot, në datë 20-or, dhe i gjithë vitin, është 110 vjetori i festimit për shkollën normale, ku bashkëpunim dhe Universitetin Elbasanit, do ndërmarrim gjatë gjithë kohës për kujtimore aktivitete të ndryshme për ta kujtuar këtë vit sublim. Qyteti pa universitetin, ashtu siç e tha dhe vajza, nuk mund të konceptohet dot. Dhe absolutisht nuk konceptohet dot, as që ne mos përkujtojmë ato breza të cilët kanë dalë nga normalia e Elbasanit, kanë dalë nga vatra e dijes e kulturës. Dhe nuk do mbesi vetëm në Elbasan për kujtimin 110 vjetorit normalës, por absolutisht do vazhdoj edhe jashtë trevave. Të gjitha ty ku shqiptaria ka botën e vet, ku është folur shqip dhe ku është mësuar shqip. Dhe mos harrojmë, shqipen e ka mësuar, është mësuar nga të gjithë mësuesit të cilët kanë mbaruar normalen e Elbasanit. Kan dalë nga këtu, nga qyteti i Elbasanit. Dhe këtë s'u ta harroj asnjëri. Edhe për këtë duhet ta përkujtojmë 110 vjetorin e normalës së qytetit tonë. Në fakt ja dollët me sukses të diplomoheni, por absolutisht duhet gjithë jemi krenar për Universitetin Elbasanit, për pedagogët tuaj, po për edhe ato të cilët jam i bindur që kanë sakrifikuar, po aq sa ju, për studimet që ju keni bërë, për prindërit tuaj të cilët besojnë jam të gjithë. Po duhet jeni gjithë krenar për pushtetin që ju kanë dhënë dhe për pushtetin që japin qytetit tonë për të vazhduar më tepër të ecur përpara. Bashkia e Elbasanit është një nga bashkitë e cila unë jam besim plot që vitin tjetër jo vetëm do mbështesim më shumë projektet e tërive, do mbështesim më shumë projektet që keni dhe ju vetë, duke filluar që nga startupet, nga qendra rinore, por edhe nga Këshilli i Rinor, të cilin kryetari i bashkisë do ta ketë vitin tjetër për cilin kemi hapur aplikimin. Duke dashur t'ju uroj, mos zgjatem, t'ju uroj të gjithëve suksese, të mëtejshme në rrugtimin që ju pret. Dua t'ju falenderoj që e keni bërë këtë sallë sot kaq të bukur dhe që zbukuroni çdo ditë qytetin e Elbasanit. Shumë falenderoj të gjithë. Faleminderit zoti kryetar për mbështetjen që i jepni çdo ditë universitetit, por jo vetëm, dhe vetë qytetit të Elbasanit. Bashkëpunimi institucional ka qenë i suksesshëm në nivel lokal në të gjithë aktorët e tij. Kam nderin dhe kënaqësinë të ftoj për të përshëndetur këtë ceremoni kryetarin e qarkut Elbasan, zotin Bukurosh Stafa. Falënderoj, i nderuar zotë rektor, të nderuar pedagogë dhe punonjës të universitetit, të dashur studentë, të nderuar prindër, të nderuar të ftuar në këtë eveniment madhështor. Kam kënaqësinë që jam këtu në këtë sallë për të marrë pjesë në diplomimin e studentëve të universitetit. Edhe për më tepër, për të nderuar punën tuaj të mundisme dhe ato dije që keni arritur deri tani. Të gjithë ju keni ndjekur rrugë të ndryshme për të ardhur deri këtu. Por sot jeni këtu të bashkuar me një qëllim të përbashkët. Unë sot ndjehem i nderuar si përfaqësues i pushtetit vendor që ndodhem përpara gjeneratës së ardhshme të kualifikuar, të cilët do të ndërtojnë të ardhmen në këtij vend. Të nxënit, as nuk fillon dhe as nuk përfundon me arsimin universitar. Jeni munduar dhe ja ku është shpërblimi. Tani është momenti të bëni guximtar. Dhe guximi më i madh është të kërkosh gjithmonë të vërtetën dhe ta thuash atëherë kur duhet. Sot do të jetë një ditë e shënuar për ju të ndërmuar studentë. Ju keni të drejtë të jeni të lumtur dhe të kënaqur sot, pasi keni kryer një nga proceset më thelbësore të formimit tuaj. Keni bërë investimin kapital më kryesor të jetës. Sot për ju hapen dyert e jetës, por duhet akoma punë.
punë dhe vetëm punë, se rruga e dijes vazhdon nëse doni të bëni një karrierë të suksesshme. Po për ju, s'ka mbaruar këtu gjithçka në fushën e dijes, pasi do të përplaseni me karrierën, në tregun e punës, si dhe do të krijoni personalitetin e tuaj nëpërmjet profesionit. Ju uroj shumë suksese në rrugtimin tuaj profesional. Urime për këtë arritje shumë të rëndësishme personale. Diplomimin tuaj në Universitetin Aleksandër Gjovani. Edhe një herë, urime për diplomimin dhe faleminderit për këtë eveniment madhështor. Ju faleminderit zoti Stafa. Prezenca juaj në këtë ceremoni është shumë e rëndësishme, ashtu si dhe mesazhi që ju përcollët. Secili prej nesh ka gjetur veten e tij tek stafi akademik. Njerëz me formim dhe dashuri të jashtëzakonshme. Pikërisht këto personalitete janë emblemat që do të na shoqërojnë gjatë gjithë jetës. I tillë është dhe profesor Zizo. I dashur profesori im, ju ftoj dhe ju për të përshëndetur këtë ceremoni. Përshëndetje të gjithëve, të nderuar studentë, të nderuar zoti rektor, të nderuar autoritetet vendore, të nderuar profesorë të ftuar, familjarë studentëve. Unë sot jam jashtëzakonisht i nderuar që të përshëndes në këtë ceremoni që bëhet me rastin e diplomimit të studentëve të vitit akademik 2018-2019. Kjo për ju studentë është një datë e shënuar e cila do të mbetet jashtëzakonisht e rëndësishme në CV-n tuaj, sot edhe më shumë në të ardhmen. Ju përfunduat një etapë të rëndësishme të edukimit tuaj, por gjithashtu ju kaluat edhe një pjesë të jetës tuaj këtu në qytetin e Elbasanit, në Universitetin e Elbasanit, dhe pa tjetër që kjo do të influencoj edhe më tutje. Qyteti Elbasanit edhe Universiteti Elbasanit do të ketë juve ambasador gjithmonë. Nostalgia juaj për universitetin tonë sa vjen do të shtohet, edhe ju kudo që jeni do të ngrini lart vlerat e këtij universiteti. Natyrisht që ju patët këtu edhe jetën tuaj rinore dhe më gjë shoqërore të tjera. Por ju keni përpara edhe një proces tjetër. Ju keni jetën e cila gjithmonë kërkon mund dhe sakrifica, dhe ne kemi besim që ju do të nderoni Universitetin e Elbasanit kudo që të jeni, sepse është një universitet që si kunda e ka të shkruar ka vitin e themelimit të para 110 vjetëve, dhe kështu që ju pa tjetër që do të qoni për para këtë punë që nisë këtu. Atere, këtë mos e zgjas, unë ju përshëndes edhe ju uroj suksesën një jetë me ju dhe me familje të tuaj. Ju faleminderit profesor për fjalët dhe urimet tuaja të ngrohta. Më lejoni t'i jap fjalën profesores Evis Kushi, e cila përshëndet këtë ceremoni në cilësi të dyfisht. Në cilësinë e deputetes së qarkut Elbasan, por mbi të gjitha, në cilësinë e personelit akademik të universitetit tonë. Fjala për ju zonja Kushi. Përshëndetje të gjithëve. Të nderuar pjesëmarrës, të nderuar të ftuar, të nderuar profesorë,
shumë të dashur student, shumë të dashur të diplomuar të Universitetit Aleksandër Xhuvani të Elbasanit. Më lejoni ta nis fjalën time duke falendëruar rektorin e nderuar të universitetit, profesor Skënder Topi, për mundësin që më dha të them dy fjalë këtu para jush. Për mua është nder dhe privileg që të jem këtu, jo vetëm në cilësinë e deputetes, por si pedagoge e këtij universiteti tashmë prej 22 vitesh. Sot është një ditë shumë e bukur, është një ditë e mbushur plot me emocione. Ju keni arritur një moment shumë të rëndësishëm në jetën tuaj, është një nga momentet më të rëndësishme të jetës tuaj. Unë e di sa shumë jeni lodhur që të gjithë. Unë e di sa shumë sakrifica keni bërë. Sa net pa gjumë keni kaluar. Sa herë dhe jeni mërzitur. Sa herë keni derdhur dhe lotë trishtimi kur nuk keni arritur të merrni notën që keni dashur. Po dhe sa shumë jeni gëzuar kur ja keni dalë në banë. Sa shumë jeni gëzuar kur keni marrë një uri të reja, kur keni njohur shok të rinj. Sot ju ja keni dalë në banë. Sot është një ditë shumë e bukur për ju, urime që të gjithëve. Përpara se ta lini këtë universitet, unë dua t'ju them dy fjalë. Nga sot nis një rrugtim i ri për ju. Do të përballeni me sfida të reja, me vështirësi të reja, me rreziqe, me pasiguri që i ofron e ardhmja. Dhe pyetja jonë është, a ju kemi përgatitur sa ç'duhet për t'i përballuar këto sfida? Unë kam shumë besim që ne gjithë së bashku kemi bërë më të mirën për ju. Unë kam shumë besim që e ardhmja juaj do t'jetë ndritur, sepse ju jeni diplomuar në një nga universitetet më të mira në vend. Jeni diplomuar me programet më bashkohore. Keni marrë njohuri nga një staf akademik i kualifikuar dhe i përkushtuar. Duhet jeni krenar për diplomën që mbani sot në duar tuaja. Shumë të dashur të diplomuar. Ju nuk duhet t'i harroni asnjëherë ata që ju kanë ndihmuar të arrini në këtë pikë. Janë familja juaj, prindrit pa dyshim, miqt të afërmit tuaj, rrugtimi juaj ka qenë i vështirë, por ata ju kanë ndihmuar që ju t'ja dilni mbanë. Dhe shumë prej tyre janë sot këtu në këtë sallë bashkë me ju, që të marrin pjesë në këtë gëzimin tuaj. Unë do t'ju ftoja që nëse i keni aty pranë, që në këto momente t'i përqafoni dhe t'i falenderoni pikrisht për sakrificat që kanë bërë për ju, për mbështetjen që ju kanë dhënë, për durimin, për mirë kuptimin që kanë treguar. Falenderoni në mënyrë të veçantë nëna tuaja. Ato ju kanë qëndruar pranë. Ato ju kanë këshilluar. Ato ju kanë fshirë dhe ndonjë lotë, ato do t'jenë gjithmonë pranë jush, ato do t'jenë edhe kur të krijoni familje tuaja. Shumë faleminderit nënave, kudo që janë. Pa dyshim duhet falenderoni dhe profesorët tuaj, stafin akademik. Kanë punuar fort për ju. Ju kanë ofruar njohuritë e tyre, eksperiencën e tyre, pasionin e tyre për mosimdhënien. Ata sot janë shumë krenar për ju, shumë faleminderit gjithë profesorëve. Dhe patjetër shumë faleminderit edhe për stafin ju akademik. Të gjithë ata që ju kanë mbështetur në sekretari, në laboratore, në biblioteka, edhe ata kanë dhënë kontributin e tyre. Shumë faleminderit gjithëve. Dhe së fundi dua t'ju them që studimet tuaja nuk përfundojnë këtu. E gjithë jeta është studim. Studioni sa më shumë, lexoni sa më shumë, punoni fort, por edhe ëndrroni fort. Thonë që ëndrat vetëm nëse ju trëmbin, janë ashtu siç duhet, nëse nuk ju trëmbin, atëherë nuk janë të forta, nuk janë të mëdha sa duhet. Prandaj ëndrroni fort, dhe unë jam e bindur që aftësitë tuaja për të realizuar këto ëndra do rriten bashkë me ju. Urime të gjithëve. Shumë sukses të gjithëve.
Faleminderit zonja Pushi që jeni sot me ne. Të dashur student, tashmë dua të ftoj zëvendës rektorin e Universitetit të Elbasanit, por mbi të gjitha, profesorin tim dhe profesorin e shumë prej nesh. Profesori asociuar doktor Peci Naqellari. Përshëndetje të gjithëve, të nderuar diplomantë dhe prindër, të nderuar miqë dhe të ftuar, të nderuar rektor të universiteteve si Motra dhe dekan të fakulteteve përkatëse, të nderuar zoti rektor ke kontribut të veçantë, të nderuar pushtetar dhe drejtues komunitetit. Është kënaqësi për mua të marr fjalën në ceremoni të diplomimit të studentëve, si kjo është gjithashtu një kënaqësi për ju të ftuar. Të nderit, senator, personel akademik, ndihmës akademik dhe qanërisht studentë dhe prindër. Për të gjithë ju që mbyllin sot të kapitull, ju uroj të hidhni një hap të sigurt drejt profesionit dhe tregut të punës. Profesor të nderuar të UES, padyshim pjesë e rëndësishme në hartimin e politikave dhe arritjen e suksesit tuaj. Të dashur diplomuar, prindër dhe profesor, ne sot jemi një universitet në shërbim të komunitetit, që vën në DNI shkencën në funksionet integrimit dhe zhvillimit të vendit. Universiteti ynë me besim sot firmos në diplomën tuaj, duke certifikuar kështu bindjen për formimin e tyre të saktë, bashkohorë të plotë dhe cilësorë, të përshtatshme me jetën aktive të vendit dhe më tepër. Të diplomuar i shpresoj të jenë të ndërgjegjshëm, që janë kanë arritur atë që ne kemi synuar, në plotësimin e ambicieve të tyre, në përvetësimin e dijeve të kohës dhe aftësive të shumë pritura për një jetë aktive profesionale në plot arritje dhe suksese. Gjithashtu shpresoj që ata të besojnë në atë që ne kemi arritur midis nesh. Kjo është një frut e vullnetit të tyre, i dëshirës për arsim dhe për dije, për vëmendjen, pasionin, frymën dhe bashkëpunimin me profesoratin dhe respekt për trupin akademike. Nga ana tjetër, të mos harroni të dashur student diplomant, asnjëherë për pushtimin e pedagogëve tuaj, të cilët e kanë lidhur suksesin e karrierës së tyre me rezultatet tuaja, formimin tuaj me sukseset e tyre, dhe ajtë shpresuara nga ne në të ardhme. Ne jemi këtu për të realizuar formimin tuaj dhe mund të themi sot me krenari e arritëm të sukses. Në përmjet një gamë të gjerë programesh të studimi, personeli akademik i Universitetit Elbasanit është i angazhuar të përgatisë në vijimësi student të jenë reflektues në përmjet të mësuarit gjatë gjithë jetës, lider të ardhshëm profesioneve të bizneseve të industrive, por i kohësisht të jenë të në përgjeshëm dhe pjesëmarës aktiv në jetën në komunitet. Sot është një mbrëmje veçantë dedikuar të diplomuarve në programet bachelor dhe master, në përputhje të plotë me ligjin e arsimit lartë, me udhëzime dhe vendime përkatëse. Mes jush, disa përfaqësojnë ekselencën e universitetit dhe do t'u jepë certifikata e motivacion për arritje të larta akademike. Të dashur diplomant, nuk do të jetë hera e fundit që flasim dhe komunikojmë së bashku. Ndoshta është hera e fundit që komunikojmë në këtë sallë, por gjithsesi ne do të jemi së bashku, do të jemi kurdo herë bashkëpunëtor me ju, këshilltar, mësues, koleg, pse jo dhe oponent, në të gjitha hapat e jetës që ju do të keni nesër në ushtrimin e karrierës tuaj. Ju mirëpresim gjithmonë mes nesh për të kontribuar së bashku në realizimet që do të keni dhe në eksperiencat e reja që ne padyshim do i përdorim dhe shfrytëzojmë ato. Ju uroj sukses edhe një herë, sukses të gjithë diplomuarve. Sukses edhe profesorëve për misionin e tyre fisnik. Faleminderit. Faleminderit profesor Naqellari në emër të gjithë studentëve që kanë patur kënaqësinë të jenë studentët tuaj. Të dashur student, kjo ceremoni sot ju kushtohet juve, realizimit të ëndrave tuaj dhe fillimit të një cikli të ri. Sot dua të ndajmë bashkë disa momente të rëndësishme të arritjeve akademike të studentëve. Ftoj dekanin e Fakultetit të Shkencave të Natyrës, profesor doktor Sotir Mali, për të realizuar shpërndarjen e certifikatave të arritjeve akademike për studentët. Ftoj për të shpërndarë certifikatat zëvendës dekanëve dhe drejtuesit e departamenteve.
Përshëndetje të gjithëve. I nderuar zot direktor, profesor doktor Skënder Topi, të nderuar përgjegjës të departamenteve, zëvendës dekan, anëtarë të stafit akademik, ndihmës akademik dhe të strukturave të tjera të Fakultetit Shkencave të Natyrës, të nderuar të ftuar, të nderuar prindër dhe familjar të diplomuarve në Fakultetin e Shkencave të Natyrës. Si dekan i Fakultetit Shkencave të Natyrës të Universitetit Aleksandër Gjovani të Elbasanit, ndihem shumë i respektuar dhe i vlerësuar nga ju që diplomojeni sot, që kur ju vendosët që të ndihni studimet e larta në programet të studimit të këtij fakulteti. Gjatë viteve tuaja të studimit, ju bët më të mindrë, duke ndërturur në mënyrë organike, energjit tuaja me ato të stafit akademik, të cilët së bashku përbëni trurin, zemrën dhe shpirtin e këtij fakulteti. Suksesi juaj do të ishte i pamundur pa mbështetjen e prindërve dhe familjarëve tuaj, të cilët bën gjithçka mundun për arsimimin tuaj. Ju të nderuar të diplomuar në programet e studimit të Fakultetit Shkencave të Natyrës, duke filluar që sot, do të filloni rrugën e bukur të ushtrimit të profesionit tuaj. I nderuar zot direktor profesor Topi, me lejoni që në emër të fakultetit t'ju falenderoj për ndihmën e gjithanshme që vazhdoni të jepni në mbështetje të Fakultetit Shkencave Natyrës dhe kthimin e ditës së diplomimit në një traditë për universitetin tonë. Të nderuar të diplomuar, ju duhet të ndiheni krenar për Fakultetin e Shkencave të Natyrës dhe me lejoni t'ju garantoj se dyert e këtij fakulteti do të mbeten gjithmonë të hapura për bashkëpunimin me ju. Dhe së fundi më lejoni që në emër të stafit të Fakultetit Shkencave të Natyrës, që unë drejtoj, por edhe si prind, t'ju uroj shëndet, suksese në karrierën tuaj të akademike të mbëteshme, paçi fat dhe familje të lumtura. Ju faleminderit. Na ditë me kujdes, ndoshta është momenti më i bukur për shumë nga ju. Ne do fillojmë të ndajmë certifikatat e vlerësimit të dhëna nga universiteti për disa student me rezultate të shkëlqyera. Salvina Roland Pëllumbi. Sabina Ilirian Gjorga. Marisa Arben Kuqi. Lorela Nevruz Sula. Ledja Ibrahim Shopi. Iris Kujtim Çraga. Hamide Qamil Filja, Hida. Esmeralda Rushit Kokiqi. Edmir Fiqiri Qota. Anisa Dilaver Harullaj.
Shela. Eriselda Halil Gulloli. Dhe Albana Behar Pisha. Ju faleminderit të gjithë për pjesëmarrjen dhe vëmendjen. Shumë faleminderit. Përshëndetje të gjithëve, të nderuar të ftuar, të dashur studentë të Fakultetit të Shkencave Humane, të këtij fakulteti tradit vendos dhe tradit ruajtës, ju falenderoj që jeni sot këtu dhe ju uroj suksese në rrugën tuaj të pafund të dijes. Çdo kush që ju shes sot, ju ka zili. Edhe ne do donim të ishim sot si ju dhe sa ju, por është e pamundur. Një pjesë nga ju më ngjani si ato dallën dyshet që jeni bërë gati të fluturoni dhe të shkëputeni nga foleja. Ju uroj shumë suksese, suksese pa fund në rrugën tuaj të dijes. Për 3 vite kemi qenë krenar për studentët tanë, por dhe ju duhet jeni krenar për faktin që keni studuar në fakultetin më të mirë të shkencave humane dhe të mosmësisë në gjithë Shqipërinë dhe në trevat shqiptare. Ju falenderoj për zemërsisht dhe ju uroj fat dhe mbarësi në karrierën dhe rrugën tuaj të dijes, në karrierën tuaj universitare dhe akademike. Dhe tashmë po vazhdojmë me listën e studentëve, të cilët do të marrin certifikatën deri për sa i përket arritjeve dhe rezultateve të tyre më të larta akademike gjatë vitit akademik 2018-19. Të arritjeve akademike dhe fillimit të një rrugëtimi të ri në jetën e tyre.
të shkencave të edukimit. Suksesi juaj na bën të lumtur dhe krenar, të gjithëve ne, prindërve tuaj, stafin akademik dhe administrativ, të cilët ju përkrahën dhe mbështetën përgjatë viteve tuaja të shkollimit. Ne jemi të vetëdijshëm se dihet që ju përfituat në universitet janë pasaporta për të bërë pjesë e tregut punës, por nuk janë gjithçka që nevojitet për një botë plot sfida. Të mësuarit nuk përfundon me marrjen e një diplome, të mësuarit vazhdon gjatë gjithë jetës. Ndaj, dëshiroj të ruani pasionin për dijen, për kushtimin për të mësuar dhe këmëngulljen për të arritur suksesin e dëshiruar. Gjithashtu, ju ftoj të mbani kontakte me fakultetin dhe të përfitoni nga programet e kërkimit, trajnimit dhe kualifikimit të vazhdueshëm profesional. Ne jemi plot shpresë për ju. Me dijet tuaja, aftësitë dhe kompetencat që zotëroni, do të lini gjurmën tuaj në përparimin e vendit tonë. Vlerësojeni këtë moment si një mundësi të madhe që gjenerata juaj ka përpara në jetë për të kontribuar në ndërtimin e një shoqërie të ardhme më të mirë, me të drejta, me të paqme, sigurisht dhe më të qëndrueshme. Bëhuni krijues të së ardhmes, përqafoni sfidat dhe çoni përpara zhvillimin. Ne kemi besim në fuqinë tuaj. Urimet më të mira nga stafi akademik i Fakultetit të Shkencave të Edukimit, nga personeli i ndihmës akademik dhe administrativ që ju kanë mbështetur gjatë rrugëtimit tuaj të shkollimit. Gëzuar ditën e diplomimit. Suksese të mëtejshme në jetë dhe në familje tuaja. Dhe tani më lejoni që në emër të fakultetit që unë përfaqësoj të shpërndajmë certifikata të arritjes rezultateve më të mira të disa studentëve të cilët janë diplomuar në Fakultetin e Shkencave të Edukimit. Juliana Petrit Bali. Julia Petrit Bali. Sabina Altin Çoku. Romeo Ferdinand Vesho. Regina Viktor. Regina Viktor Shqau. Rea Luan Daiu. Parashqevi Eli Quçka. Marcela Flamur Sala. Kliseida Shpëtim Qela.
gjithë stafit akademik të Fakultetit Ekonomik të ndaj me ju emocionet e kësaj dite të veçantë që na bën shumë krenar dhe besim plot për suksesin në karrierën tuaj profesionale të ardhshme. Dëshiroj që në këtë ditë të kurorëzimit të viteve tuaja më të bukura të studimit dhe të arritjeve tuaja akademike, t'ju uroj të gjithëve shumë suksese në karrierën tuaj të ardhshme. Shpreh mirënjohjen dhe respektin më të thellë për të gjithë ata që kontribuan në formimin tuaj profesional dhe veçanërisht për prindrit tuaj që ju mbështetën me shumë dashuri gjatë gjithë viteve të studimit. Stafi i Fakultetit Ekonomik është i gatshëm që sot dhe në të ardhmen t'ju përka dhe të ndihmoj për të thelluar dijet tuaja dhe për t'ju ndihmuar në formimin tuaj të vazhduar gjatë gjithë jetës. Sepse siç e dini, studimet tuaja asnjëherë nuk përfundojnë me një cikël. Duhet jeni gjithmonë koherent dhe gjithmonë të azhurnuar me të rejat për të patur sukses në tregun e punës. Dhe një herë ju uroj të gjithëve shumë suksese dhe një të ardhme të ndritur. Dhe tani kam kënaqësinë të ftoj studentët tanë më të spikatur për të tërhequr certifikatat e mirënjohjes. Stella Bardhyl Garunja. Jenny Lulzim Sallja. Fationa Artan Halili. Engena Ylber Rabushja. Emiriona Muarrem Ismailaj. Dorina Mendor Çadri. Albina Haqif Stërmugu. Joana Andrea Ruci dhe Kristina Andrea Cenolli. Ju falenderit, suksese dhe urimet më të mira për gjithë ju. Faleminderit profesor Shimelta. Ftoj dekanin e Fakultetit të Shkencave Mjekësore Teknike, profesorin e asociuar Shkëlqim Hidri, për të realizuar shpërndarjen e certifikatave të arritjeve akademike për studentët. Ftoj për shpërndarje certifikatat zëvendës dekanit dhe drejtuesit të departamentit. Përshëndetje të gjithëve. Jam i bindur që do kem mbështetjen tuaj për të bërë një falënderim paraprak për strukturat e rektoratit për një ceremoni të tillë që ka vite që nuk është bërë në Elbasan. Të nderuar të diplomuar, të shumë të nderuar student të Fakultetit Shkencave Mjekësore e Teknike të diplomuar, ju uroj suksese të mëtejshme, sepse keni përmbyllur vetëm etapën e parë të jetës tuaj, atë të studimeve. Por, jeta ndoshta për ju tani fillon. Është kënaqësi që në emër të stafit akademik dhe administrativ të Fakultetit Shkencave Mjekësore Teknike, unë të jap certifikatat e mirënjohjes studentëve më të mirë të këtij fakulteti për vitin akademik të sapo mbyllur. Angela Alberto Dyrma. Refie Agron Reza. Neim Alfred Dine. Meleqe Arben Pepa. Brikena Fatmir Gjata. Gresinda Guri Çekrezi.
Angela Arben Suta. Ardiola Besim Boçi. Migena Rushdi Solaku. Kristina Tullum Miraku. Anisa Ylli Goro. Ilda Sinan Çakalli. Andja Dimitër Lala. Eglentina Agron Hasma. Angela Përparim Hoxha. Juliana Fehim Sula. Ledina Pedri Qosja. Erisa Arolan Terziu. Larisa Bujar Hushi. Elsa Muarem Shtylla. Inida Hajredin Gjorga. Griselda Neim Sula. Dhe Sindi Mehmet Shezmulka. Edhe njerë suksese të gjithë të diplomuarve në